Shërbimet e policisë rrugore të Lezhës në bashkëpunim me shërbimet e policisë së Shëngjinit pas publikimit të një videoje në rrjetet sociale, në të cilën shfaqet një drejtues automjeti në vendin e quajtur Kryqëzimi i Knallës në Shëngjin, duke kryer manovra të rrezikshme drift me automjet dhe duke u bërë burim aksidenti për vete dhe për durësit e tjerë të rrugës, fal veprimeve të shpejta dhe profesionale, si dhe fal bashkëpunimit të ngushtë me qytetarët, kanë bërë të mundur identifikimin dhe lokalizimin e automjetit që shfaqet në video, si dhe kapjen e drejtuesit e tij shtetasit me inicialet GN. Për kundravajtjen e kryer, konkretisht për shkelje të nenit 139.3 të kodit rrugor, drejtuesi i mjetit nuk rregullon shpejtësinë afërsi të kryqëzimeve duke u bërë rrezik për vete dhe për durësit e tjerë të rrugës. Ndaj shtetasit të GN u vendos masa administrative prej 10.000 lekësh të rinj. Drejtoria Vendore e Policisë së Lezhës falenderon qytetarët për besimin dhe i fton ata që të denoncojnë në çdo rast paligjshmërie. Gjithashtu apelon për të gjithë përdoruesit e rrugës që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor me qëllim mbrojtjen e jetës dhe garantimin e rendit.